Në qoftë se ti dëshiron të marrësh një profesion, të bësh kursin e berberit dhe vjen regjistrohesh te akademia jonë. Akademia jonë funksionon kështu. Së pari, ne këtu jemi katër profesora. Jemi profesionista dhe kemi profesionalizëm. 2 javët e para do i bësh teori. Do mësojmë gjithçka në teori. Gërshërën, krehgërshërë, makinat, briskun, trajtimet e fytyrës, mask, bal, scrub, kaçurrela, të gjitha. Përveç shpjegimit që e kemi spektakolar. Pastaj do shkojmë në teori praktik, te profesori tjetër. Pastaj shkojmë te profesori tjetër që është full praktik. Atje do bëjmë qethje spektakolare, derisa ti t'ja marrësh dorën shumë mirë. Plus që do bëjmë praktikën në përqendra sociale, këtu do jeni me mua, do t'ju mësoj unë me detaje. Pra, te akademia jonë ka praktik pa fund, pra, do mësosh shumë mirë, më, e ke të sigurt 100%. Ti vetëm hajde regjistro, vetëm hidha të hapin e parë. Edhe pastaj për të tjerët ne e lënë në dorë. Edhe garancia e punës në fund kursit për gjithçka, edhe të diplomoj me çdo gjë. Hajde regjistrohu tani.